Muaj të shenjtë të Ramazanit për besimtarët mysliman pak nga pak po I vjen fundi. Në kuadër të këtij muaji, festohet sot Nata e Kadrit, e cila konsiderohet si një natë e shenjtë që festohet me argjërim dhe falje në xhami. Për besimtarët të devotshëm apo jo, argjërimi në këtë natë është I barazvlefshëm me 84 muaj argjërim, që mund të bëjë çdo besimtar gjatë gjithë jetës së tij. Sipas Kuranit, Krijuesi e ka kërkuar dhe e ka vënë këtë natë qëllimisht që nëse një person nuk ka argjëruar gjatë muajit të shenjtë, kjo natë është e barazvlefshme me 84 muaj. Argjërimi për këtë natë nis me syfyrin e mëngjesit të ditës së shtunë dhe përfundon me iftarin e mbrëmjes së sotme. Nëse myslimani do të argjërojë edhe këtë natë, ai ka kryer obligime përpara Krijuesit të gjithësisë. Me natën e Kadrit flitet për një devotshmëri të lartë, sepse ai që është besimtar argjëron gjatë gjithë muajit, por natën e Kadrit e ka dhënë Krijuesi të barazbleshme me 84 muaj, sa një jetë të tërë që të argjëroj. Në këtë natë shfaqen të gjitha mirësitë e Zotit dhe është nata e bekat, nata që përcakton fatin e njeriu për vitin e ardhshëm. Është një natë e mirësisë sipas besimit islam.